reason is very simple. You don't have leaders this very moment who know exactly what they are doing in Europe. And all of them, or at least... Arsyeja është shumë e thjeshtë, nuk ka udhëheqës në këtë moment të cilët dinë saktësisht se çfarë po ndodh në Evropë, dhe në gjithë ata, ose të paktën shumica e tyre, thjesht po presin me padurim për atë që do të bëjnë në 4 vitet e ardhshme. Thjesht nuk duan të bëjnë gabime, dhe nëse nuk bën asgjë, ka shumë mundësi të mos bësh gabime. Unë pres me padurim që zonja Kaja Kallas të bëhet ministre e punëve të jashtme të Bashkimit Evropian, sepse ajo e di saktësisht se çfarë po ndodh, sepse ajo vjen nga një vend që ka qenë në pushtimin rus për dekada, dhe ajo e di saktësisht se si duket propaganda, dhe saktësisht se cilat janë mjetet që po përdor inteligjenca ruse për të penguar të gjithë këtë. Pas gjithë këtij problemi me Serbisë dhe Kosovës, unë shoh rrjetin rus, dhe kjo është e sigurt. Sigurisht ka një kolon të pestë shumë të fort, nëse mund ta quaj kështu, në Beograd, që do të donte të kishte kontakte më të forta me Rusin dhe të bëhej qeveritar në emër të Rusisë, i Serbisë, por kjo nuk do të ndodhë. Stronger contacts with Russia and be a governor in the name of Russia of Serbia. But that will not happen.